Ej, o shefo, ne i hodhëm këto videot o burri dheut, i bëm siç na the ti, i bëm të duken kështu komplet falso, që mos t'i besojnë, po këto budallejt po i besojnë gjithsesi. Kanë pjerdh nga trutë e kokës, nuk di se me ja bë, domethënë nuk po bëjnë as sherr, thjesht po i besojnë. Ua sa bukur hëna. Merr një çik kohë më tepër sot dhe më bëj një CGI se si do duket një video shumë falso nga hëna nga mrapa, domethënë si duket hëna nga mrapa. Edhe ke parasysh atë të rrumbullaku i CGI që ka këto ai plusi, nëse e shihni plusin te video, leje të video atë, leje plusin te video që duket qartë që është CGI. Hap komentet. Ua, sa bukur hëna! Më sjell një lot në sytë e mi kur e shoh. Si thu sikur të hedhim këtë foton tjetër, që edhe gjysma e rrugës na ka ngel. We're halfway there, jemi nga Lezha, s'kena arrit hala në veri, tamam, e kupton? Edhe njerëzit do e besojnë gjithsesi, megjithëse hëna duket më e vogël në gjysmë të rrugës se ç'duket nga këtu. Do e besojnë gjithsesi. Puna është se shumica nga ju keni marrë 10 këtë diturinë atyre, kur ishit të vegjël edhe ju kanë shpjeguar botën rrumbullake në shkollë, edhe mendoni se nëse ne tjerët s'kena marrë 10, e kupton? Se më erdhën goxha mesazhe nga këto, "E ti mendon se toka është e shesht." As çka keni mësuar zemra diturinë e klasës 4, se nga aty e kena mësuar, e kupton? Për këtë krenoheni. Me vërtet mendoni se s'ka tru mjaftueshëm njeriu me ditë diturinë e klasës 4. Puna është më zemër se ju bëni kot. Edhe unë bëj kot, e kupton? Të dy në Shqipëri jemi, të dy tu pi kafe ishim sot, se dim asnjëri, e kupton? Unë sugjeroj që këto i vodhën ato lek. Edhe pranaj po zgjedhin me e bë tash në epokën e AI, se mund të bëjnë çdo gjë me AI. Nxorrën videon e Netanyahut me AI, o zemra. E kupton? Mund të bëjnë çdo gjë, edhe pranaj e bën kët, me thon minimumin, me fut këtë cica 100 bilion euro, e kupton siç po ju thosha dje par dje ku dëgjon kur e bëna, ju thoni jo. Ku e dallon të që është CGI? Me vërtet mendoni se vjedh qeveria? Sigurisht që është e vërtet ajo video. Lesh dim të dy, e kupton? Thjesht unë sugjeroj që vjedhin, ju thoni jo, jo se janë të ndershëm. Kush janë të ndershëm pedofilat e Amerikës? Jeni të lutur të na lini në komente çfarë mendoni ju se mund të ketë qenë diçka që papritur ju kujton në moment fundit sa do nisi raketa, hajde se do ta zbresim këtë me teleferik. Në katër teleferik që lexojnë 1 2 3 4. Ç'a mund të ketë qenë tjetër ajo përveç se katër astronautët që dolën në moment fundit edhe pastaj e çun raketën për lesh. Ç'a mund të ketë qenë tjetër, o zemra? Ç'a mund të duhej me zbrit aq papritur, domethënë sa duhet ta lini për moment fundit. Me nuk e bëje dot 5 minuta më parë, që mos ta kapi as zjarri, as tymi, gjëra të tilla. Ç'a do donin me e fsheh me tymin? Si mendoni, o zemra? E lini në koment në gjë, me që jeni kaq zgjuar, e kupton? Hajt shifna.